Siç e patë, të nderuar miq, fëmijët sapo morën ofertën dhe informacionin që u duhet atyre. Ndërsa unë tani do të ftoja përpara ekranit të gjitha amvisat për të marrë tani disa leksione shumë të rëndësishme në një rubrikë të re që nis sot në Porto Channel dhe që ne e kemi titulluar Shije Labërie. E ndjekim. Mirëmbrëma, mirëmbrëma të tërëve dhe gëzuar festat. Mirëmbrëma dhe mirë se u gjetëm ac. Ne të dy, ne të dy jemi kuzhinierët dhe unë jam kryekuzhinieri Paqësor Pëshkaqenaj. Unë jam kryendihmësi Gjyqësor Balënaj. Të dy vijmë nga fshati Lëvozhgë i rrethit të Vlorës dhe së bashku të bëjmë emisionin Ore qen, po qysh e bën? Do bëjmë gatime tradicionale shqiptare, domethënë kuzhinë mesdhetare. Prandaj, sënaj, do e fillojmë me një gatim 100% shqiptar, më i vjetër se shpikja e rakësë, më i vjetër se shpikja e vërës, një gatim e vërës, e vërës, që pije. Më i ëmbël se shërbetua, më i mirë se bakllavaja. Po thuaje se na plase atë, thuaje. Sënaj do bëjmë pica katër motrat. Quhet katër motrat se ka tetë shije atë. Ore, Mortadello, ça bën ti? Ça ke? Ku t'i fusim tetë motra në një pëcën e? Ha? Po tetë motra s'mbahen në një shpë. Ça thua re? Po unë thash katër motrat me tetë shije, nuk thash tetë motrat me katër shije atë. Ah, tha se ça po thoje re. Po ça thua, E pra se na ngatrove, se ne kemi ngrënë, ne kemi pirë mish bashkë re. Ashtu, ashtu është. Të dashur amvisa, ju kërkojmë ndjesë, po katër motrat nuk gjetën furgone dhe erdhën vetëm katër të parat. Ore botror, po fillo se po na bëjnë zorrët waka waka, po fillo tash. Meqë i hahet bukë Shakirës, fillojmë menjëherë me përbërësit. Për të bërë pica katër motra duhen këto përbërës, 500 gramë miell, djathë boxhoje, domate 2 kile, pastaj kemi fruta pylli, kërpëlla pylli, Lule shtrydhe pylli. Po Po fol ore se pylli ajo atje fol. Ça ke ore? Meqë pylli pra ajo atje lart. Oh, hajde. Shumë urime për të, shumë urime për të, shumë urime. Ça bëre, çupa djalë. Ça ishte kjo ore? Ça bëri, çupa djalë. Çupa djalë, po ç'të duhet jo ça bëri ajo? Shumë urime për të. Hajde i qimë. Ore, do fillosh me përbërës apo si ke fjalë? Po pra fillojmë. Fillojmë. Tani mbasi kemi bërë të tëra këto vlla, nxjerrim brumin që e kemi bërë gati. Ça thua ore? Jo brum, apostafat për këtë punë. Sa pica do bësh me këtë ti ore? Një ore. Një? E. Po ti do ta bësh me këste për 6 vjetë. Po kjo një çap bukësh, ku të ngop kjo? Unë e ha këtë me bukë e prapë s'ngopem. Ça thua more? Hidhi përbërësit. T'i hedhim përbërësit tashti, do t'i hedhim në mënyrë kaotike që të bëhet sa më shumë e shijshme, kupton? Bukura, bukura, piceja, kur e bën paqësoreja, kur e bën, kur e bën, kur e bën paqësoreja. Bukure, bukure, piceja, kur e bën paqësoreja. Më shkafë, më shkafë. Dakord, në rregull. Të lumshin duart, shumë mirë. Ashtu de. Pasi kemi hedhur përbërësit e fusim në fërrë për nja 20 minuta me 800 gradë. 20 minuta? E ore. Ça thua ti ore? Po se do pres gjysë ore unë, ça flet? Po, po, dakord, dakord. E fusim të dashur miq. E fusim në fërrë. Në fërrë, ndërkohë ka ardhur ajo ore. Ku ti që unë ka ardhur po? Ta marr telefon. Të merre. Ore ku je? Në derë? Futu brenda. Futu brenda. Pra sa të presim picën që të piqet, ne do të bëjmë një Do i them edhe një herë përbërësit ore. Përbërësit thuaj ti s'ka gjë. Atë shpejt, do të bëjmë. Bjere këtu ore, dhe Lekët i jap nesër. Opa! U bë dhe pica! Ja dhe pica katër motra të kyshë. U bë dhe, ju bëftë mirë dhe të na shijojë sa më shumë. Atëherë nga unë Paqësor Pëshkaqenaj. Dhe nga unë Gjyqësor Balënaj. Shihemi herës tjetër në Ore Qen. Po qysh e bën?